ko, normal që jemi gjithë lumtur se kemi marrë tre pikë para tifozët tonë. E dinim që ishte një ndeshje kryesore dhe vështirë për neve, po më në fund me gjithë këta tifozat i marrim tre pikë dhe jemi të kënaqur. Po, e dinim se ata do vinin këtu do luftonin shumë, po je normal që jemi të kënaqur me lojën se pjesën e parë kemi luajtur shumë mirë, pastaj pjesën e dytë u ulën pak se ata po u misnin 1-0 dhe po vinin më shumë lojtar përpara. U ulën pak, po loja për mua ka qenë jo fantastike, po kemi luajtur mirë, se edhe fuqia nuk na ndihmoi shumë, po kemi luajtur top. Avash, do shohim, tetor do vim këtu, kemi një ndeshje me check-in, do japim maksimumi por ta fituar ndeshje dhe pastaj të shohim. E kemi në durt. Po normal, ishin shumë tifozë edhe në check-in, kanë ardhur shumë dhe sot dhe ne mund t'i falenderojmë, po e dinë ata që ne i presim stadium se me ata lozim një letar më shumë. Nuk e di çfarë do premtoj, po do jap maksimumin dhe për këto tre ndeshje dhe e dim gjithë, do të shkojmë gjithë atje. Unë atë thash futu nga mbrenda dhe do e bësh golin. Po gjithmonë më ka thonë edhe në stërvitje edhe këshumë ka thonë Ramadani që futu nga mbrenda vetëm gjuj se gjujtjen e ke perfekte, s'ka shansë me mbrojt asë një për tjerë. E ka gjujtjen perfekte, e ka fenomenale. Si e kemi meritu, sepse gjithë të qunët kanë qenë... Golit në la vetë besim? Edhe golim vetë besim, po edhe qunët kanë lutë shumë 90 minuta dhe jemi të lumë të gjithë për fitore, ajo është më rëndësi. Po, normalisht zbëhet fjallë për tifozët nga Kosova, Macedonia, Shqipëria, gjithë anë në banë ku janë nga shtetet e jashme që kanë orme nga për kraj, falenderojmë shumë. Edhe ata ishin lojtarë i një dëmëjt me të vërtetë sot, kanë bënë një atmosferë shumë të mirë, edhe jemi knaqër shumë me ta së bashku, edhe shpresojmë që ti fitojmë e tre ndeshje tjera atë në shojnë Gjermani. Unë duhet të falenderoj tifozës, sepse gjithma kanë qenë mbështetja jonë, lojtarit 12, edhe sidomos sot ka qenë 28.000 edhe spektakl, edhe duhet të bëjmë krenar gjithmonë, sepse e meritojnë evropiani. Po normalisht jemi të parët, por kemi edhe tre finale. Duhet festojmë sot, por kur të kthehemi kemi edhe tre finale. Duhet shkojmë te ekipi atje tani, sepse kemi ndeshje edhe kampionat akoma, por gjithsesi sot duhet me festuar dhe kemi edhe tre ndeshje si sa Ramadani edhe. Tani jemi vend parë dhe duhet gjithë jemi të lumtë.